We will continue to fight. Do të vazhdojmë fuqishëm të kundërvihemi terrorizmit. Kjo paraqet një kërcënim për të gjithë ne dhe kërkon koordinim, solidaritet dhe vendosmëri. Do të tejkalojmë këtë situatë të rënd, do të vazhdojmë fuqishëm të kundërvihemi terrorizmit dhe në të njëjtën kohë nuk do të harrojmë të shprehim ngushëllim, mirëkuptim dhe të ofrojmë ndihmë për refugjatët. Kjo është një sfidë e madhe dhe ne të gjithë do të vazhdojmë të luftojmë me vendosmëri.